Ja një minutë se u lidhëm tani, e kam kollaj. Tani ju dëgjoj. Po, tani ju dëgjoj. Atëre zoti Basha, po si do vazhdoi opozita shqiptare? Do vazhdoi të ankohet për çështje procedure dhe do dalin nga parlamenti çdo ditë e para dhe e dyta për çështjen e krimit, sidomos të Elbasanit keni reaguar me një avones. Për një javë po thuajse keni heshtur, nuk ka pasur asnjë reagim. Për të dytën është një gënjeshtër e pastër. Si është një gënjeshtër e pastër? E gënjeshtër e pastër që nuk të falet as ty as atyre që ta thon. Sepse jo, i pari që ka denoncuar, një sekond. I pari që ka denoncuar krimin e Basan kam qenë unë. Dhe ty s'të kushton gjë tjetër përveç të hapësh Facebook-un dhe shikosh në kohë reale, fal një sekond. Fare, zoti Basha. Jo, ke gabim. E ke gabim. A, na bëna bien veglat. S'keni investuar në infrastrukturë. S'kam që bëj, këtë nuk e zhjith dot. Duhet i mbaj opozita vetë veglat e saj. Duhet i mbaj vetë veglat opozita, për lidhje. Tani, po. Qpa, edhe një herë. Edhe pyetja ime ishte drejt. Dëgjoni? Po. Unë ju dëgjoj, po. Po, tani ju dëgjoj dhe unë përsëri. Domethënë, i pari që ka denoncuar aktin kam qenë unë. Ju gjithë heshtët, media heshti, korrespondentët tuaj në Elbasan heshtën, jo ti, po korrespondentët e Klanit, ABC-s, News 24-s, Tora Newsit, reporterit, po, gjithë heshtët. Korrespondentëve ja kërkonin të luftojnë krimin. Po mirë, po, një sekond, se ishte ngjarje e ditur. Heshtët, dhe kjo nuk është problemi se heshtët ju. Kush unë kuptoj frikën. Heshtën mediat, deri sa unë në Facebook denoncova faktin se makina policisë ishte goditur nga Sokol Sanxhaktari dhe Suel Çela. Ke Artan Hoxhën aty, ta konfirmon. I pari që kam denoncuar publikisht jam unë.